Levidhemi në pjesën e parë të programit, në prezantimin e këngëve tek festa e këngës shqiptare. Pa unë bërko i dhe me personajin e parë. A ishtë një tjetër vlonjat që vjen në festën e këngës shqiptare. Një këngëtar që karjerën e ti e ka filluar që në vitet 80 në fakt, por në vitin 90 do jenë daljet e ti më të rëndësishme në arenën këngëtare, në skenat këngëtare. Dhe ky është Viktor Tahiraj. Viktor Tahiraj shquhet për një veçanti të zërit, vibraton e bukur që ka dhe mbajtjen shumë të drejt, pa ju dridhur, si që thohet me fjalë të varfra, të notave. Shumë i intonuar me një vesh shumë të mirë muzikor. Dhe si që thash, fillon në fillimet e vitit 80. Fillon si këngëtar amator në estradën e Vlorës. Të gjithë i keni pas një orë që nga aktorët e mdhenjë të Vlorës deri ke këngëtarët. Viktor Tahiraj, me dëshirën që kishte për të kënduar, nuk i mjaftonte thjesht Vlora dhe rrethi i saj, por derisa të dilte në skenat kombëtare, ku, siç e dini, në atë periudhë ishte shumë e vështirë. Dhe ai shkon në vitin 90 pikërisht në Tiranë për të marrë mësime të kantos. Gjë që i bëri shumë mirë kordave të tij vokale. Dhe pikërisht në fillimet e vitit 90 do kemi sukseset e tij. Kënga e parë do të vinë në koncertin e pranverës dhe është kënga 1 2 3 me muzikë të Aleksandër Vezulit dhe me tekst të Alqi Boshnjakut. Një këngë që pati sukses në fillimet e tij. Por direkt në atë vit do vi kënga në festivalin e madh, siç thohet, në festivalin e 10-orit dhe është kënga Bota e Dashurisë. Por në vitin 1992 ai do të fitoj festivalin, kësaj radhe në një trio, me Aleksandër Gjokën dhe Manjora Albani, dhe kënga ishte mbaj mend Pesha e Fatit, të gjithë e mbani mend këtë këngë, dhe interpretimin e këtyre tre këngëtarëve. Këtu do dilte në pa, me të gjithë vlerën e tij vokale, pikërisht Viktor Tahiraj. Në vitin 2000, ai emigron. Emigron, shkon në Itali, në zonën e Toskanës, ku dhe atje, a i ndjek pasionin e këngës. Dhe formon dhe një grup, grupin e Shqiponjave, që e quajnë që nuk e interpretonin vetëm këngë shqiptare dhe merrnin pjesë në festat, në gëzimet familjare të emigrantëve shqiptarë atje, por shumë ishin edhe këngë italiane. Viktor Tahiraj është edhe një dashamirës, një adhurues të themi këngës italiane. Shkoni në YouTube dhe do shikoni interpretimet e tij të këngës italiane. Ai në vitin 2016 do të rikthehet në Vlorën e tij të dashur dhe vazhdon akoma të jetë një këngëtar profesionist kësaj radhi e stradës Vlorës. Dhe gjatë këtyre viteve ai filloi dhe të shkruante edhe vetë këngë, të jetë edhe krijuesi këngëve të tij. Ka një këngë shumë të bukur me vajzën e tij që këndon për Vlorën së bashku. Futuni në YouTube dëgjojnë. Ka bërë himnin e skuadrës flamurtarit. Por të mos e zgjas më shumë, ta dëgjojmë Viktor Tahiraj dhe këngën që ai sjell. Dhe sjell sërish një këngë të kompozitorit Aleksandër Vezulit. Ta ndjekim. Ciao, përshëndetje. E, faktikisht kam emocionet e mia sepse rikthehem në një skenë të madhe që organizohet nga ju të nderuar tek festa muzikës shqiptare, të këngës shqiptare, asaj autoktone. Dhe normalisht ky lloj eventi më jep një farë emocioni sepse që nga viti 2000 deri në 2016, do të thonë diku te 17 vite, un kam bërë emigracionin jashtë Atdheut në Toskana, Firenze, dhe në një farë mënyrë jam larguar nga këto skenat e mëdha. Tashmë po kthehem, fillimisht jam kthyer këtu në skenën e Vlorës, dhe kur më erdhi lajmi që duhet merja pjesë në këtë event fantastik, natyrisht emocionet bëhen të mëdha. Por ka një koincidencë, sepse në 90-ën, personi i cili më besoi këngën, të themi një këngë hymn atëre për mua, sepse ishte ajo dashuria e parë, është Aleksandër Vezuli, i cili këmbulli që unë të këndoja një material, ma besoja të material, me këngën 1-2-3, që e kishim atëre në koncertin e pranverës, dhe për arsye të kohës se hoqën, si që janë lojrat e tepërta, ata sa i kohet ati loj sistemi,
Dhe tashmë, mbas shumë e shumë vitesh, është përsëri Aleksandër Vezuli që më beson përsëri një këngë tashmë më shqiptare, më me emocion, sepse si unë që ka bërë emigracionin, ashtu dhe Aleksandër Vezuli që ndodhet në Shtetet e Bashkuara, kemi emocion dhe një dashuri të jashtëzakonshme për vendin tonë, për Shqipërinë tonë. Jemi një popull shumë i vogël, shumë i nxehtë dhe nuk ja dim vlerën njëri tjetrit aq më tepër vlerën këtij vendi të bekuar nga Zoti. Atëherë, suksese të gjithë dhe unë mezi po pres të dalim në atë skenë të famshme, të fantastike. Ciao. Shikoj nga largë një dri, një dri që vezullon. Jo, nuk është vegim, as iluzion. Shikoj nga largë një dri që po afron. Eja të mblidhe dhe mine së bashku, dhe zëra ti bashkoj një urim. Një bekim, sot urojmë të gjithë për Shqipërin. Dashuri, vllazëri, sot të gjithë urojmë për Shqipërin.